Mirë se erdhët në këtë pjesë tjetër, pas së gatimit, jemi tashmë në këndin e bisetës dhe të flasim për tendencat e flokëve për pranverë 2014, a ka ndryshuar, cila ngjyrë do të mbizotërojnë në flokët tuaj, cili model prerjesh, dim që këto modelet e prerjeve të shkurtra kanë dalë në mod, po cila ngjyra i përafrojnë, qoftë edhe sa i takon tipareve, qoftë edhe sa i takon ngjyrës së lëkurës, e të tjera. Si këto do të flasim me EVIS SINOJMERI. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Ne në fakt gjatë bisedës do ta koordinojmë bisedën edhe me pamje, nga salloni ku ju keni prerë modele të ndryshme frokësh, edhe keni sjellë edhe ngjyra. Por cila është tendenca aktuale, e ngjyrave të flokëve? Si çdo pranverë ver, në përgjithësi tendencat janë te flokët e çelura. Në qoftë se gjatë periudhës së vjeshtës, dimrit i kishim ngjyrat pak më të errta, përshtaten me stinën, gjatë verës tendencat janë për çeljen e flokëve. Sidomos kohët e fundit ka hyrë shumë në modë pjesa e më e çelur e fundeve të flokës, ombre, që është pjesa e fundeve e çelur dhe duke ardhur gradualisht te pjesa e bazës te pjesa e rënjës më e errët. Por të periudhë nuk do spumohen fijet. Do jenë gjithashtu tendencë fijet, po jo aq të forta me kontrastet forta që i kemi parë gjatë periudhës që kaloi. Fijet do jenë më të zbutura. Pra kombinimi bazë fije, nuk do jenë ato ngjyrat e forta platin e zezë ose kafe errët, por do jenë të ngjyrat e mjaltit, të karrota të përzira me fije. Diferenca ndërmjet dy ngjyrave do jetë më e vogël, do jenë ngjyrat më të sfumuara, sidomos të pa diskutim të zbutura, jo aq të forta. Po, falë, këtë pjesën e ombres që ju më thatë, janë këto pamje që po shohim, le të themi ky model është ai. Po, kjo është aplikimi i ombres, një nga aplikimet e ombres, janë disa lloje aplikimesh. Po ta vëm re, pjesa e fundit e flokut ngopet më shumë me bojë dhe pjesa e sipërme gjatë momentit që lyhet furça nuk është më e shtrirë, por është në formë diagonale, për të futur te pjesët e sipërme për të ardhur graduar ngjyra, për të mos ardhur një ngjyrë e prerë, domethënë nga një ngjyrë më e errët e një ngjyrë më e çelër. Por ajo pjesa e sipërme e rënjës lyhet apo qëndron natyrale siç është? Pjesa e rënjë varet nga preferencat e klientit. Në përgjithësi e lyhen kur e kanë ngjyrën të errët. Në momentin që ato kanë një ngjyrë lajthi që përshtatet bukur me pjesën e fundit, nuk ka pse lyhet. Në momentin që floku është i errët, që ka përfunduar ajo lyrje, po aty është duke u krehur. Dhe si qëndrojnë më mirë, me onde apo të shtrira kjo? Në qoftë se aplikohet saktë lyerja e bojës dhe në qoftë se ngjyra e çelët hyn gradualisht në ngjyrën e errët, atëherë dhe floku i shtrirë mund të bëhet shumë bukur dhe ngjan shumë perfekt. Në momentin që nuk do aplikohet mirë, do këshilloja që më mirë të ondet, sepse është më pak e dukshme ajo diferenca. Kur ka dhe atë volumin dhe pa diskutim. Më shumë. Por në momentin që ombret aplikohen të një profesionist, nuk është asnjë lloj problemi dhe mbajtja e flokut të drejtë. E qartë. Sa i takon tendencave të tjera, të paktën së fundmi është aplikuar shumë nga të rejat prerja e flokëve shkurt fare, ëh, modeli qoftë edhe me hedhjen e njërit krah. Shumë do vazhdoj të jetë tendencë edhe për verën, sidomos për verën sepse është dhe më praktik tani gjatë periudhës verës. Çfarë modeli quhet ky modeli BOS, kam dëgjuar? Ato para se si varet nga dëshira se bën, është flok i shkurtër. Është më tepër stil maskinist, më shumë maskilist se sa në pasaj model që përket, është? Ky është model, një ka modelet e shkurtra, por në përgjithsi kanë filluar të preferojnë edhe të dy anët e flokëve shumë të shkurtra dhe pjesën e kupolës. Si kapelon, tip kapeloni, tip karej që kanë pasë më përpara. Por që bileshojmë të flokët e gjata, njërin krah kanë filluar ta presin shumë të shkurtër, gjatë periudhës që i mbajnë të mbledhura flokët ta ruajnë. Tendenca ekstreme. Një krah ose të dy krahët dhe pjesën e ose pjesën e mbrapsme dhe një pjesë të flokëve lënë të gjatë për të luajtur dhe me flokun e gjatë dhe me flokun e shkurtër. Po ky model, le të themi kjo ngjyrë është preferencë vajzës që ka ardhur në sallon e keni sugjeruar ju si është ngjyra? Kjo është një lloj tendence. Kjo nuk mund të mbahet. Kjo mund të mbahet në një mbrëmje, në një parti, nuk është një ngjyrë që mund ta mbash për dita. Është një ngjyrë që ti mund ta vësh në një event ose në një përshtatshmëri me një veshje, në një pub, në një disko, por që nuk është një ngjyrë e përditshme për të shkuar në punë, për një punonjë ngjyrë, për një punë, është një ngjyrë për një ditë, ajo shplahet, kanë produktet të saj, të cilat shplahet komplet ngjyra dhe kalon po prapë te bjondja. Zakonisht merrte ngjyrat bjonde. Këto nuk janë bojra. Këto janë maska
të kolorizuara. Pra, me disa larje, ato shplahen. Shplahen dhe delin ngjyra originale. Po, momentin që klienti nuk e do as për të nesërmen, ka produkt të cilët e shkarkojnë totalisht bojën dhe kalon të ngjyra e mërparshme të blondja që është vajza. Megjithëse, midisat edhe tek floku i shkurtër, tek ky model flokësh që po e shohim në ekran, e shohim edhe tendencën e ombres, ë? Pjesa e rënjës është më errët dhe pjesa tjetër është më e shkurtër. E aplikoj shpesh? Kam filluar të aplikohet. Kan hequr dorë shumë nga ngjyrat e errta, e zeza nuk do jetë më. Dhe sezonin që kaloi, e zeza është spumuar, kanë kaluar te kafet. Nuk kemi më kërkesa nga klientët, sigurisht sepse ndjekin dhe modën, te ngjyra e zezë janë larguar. Ndoshta nga që edhe tendenca në veshje e kësaj stine është me shumë ngjyra, me ngjyra të ndezura. Janë larguar nga ngjyrat e prera të forta, nga ngjyra e bardhë flokut, nga ngjyra e zezë flokut. Ka ngjyrat ekstreme, ka qëndruar ngjyrat e kuqe, të kuqe rrenta. Ktu do dilja, e kuqja dhe karrota, çfarë vendi zë? Karrota është në vendet e para. Kombinohet shumë bukur me blondën, të kuqet me ngjyrën e kuqe, njerëzit janë ndier komod. Sepse kalojnë nga e zeza, bëjnë atë thyrje në të kuqe dhe pastaj kalojnë në këto ngjyrat e mjaltit ose në ngjyrën e karrotës. Kjo e dëmton besoj shumë flokun. Jo, nuk dëmton. Në momentin që përdoret një produkt profesional, i cili nuk ka përbërës amonjaku, ato nuk të dëmtojnë flokun. Duhet të dish të përzgjedhësh dhe të caktosh produktin dhe llojin e flokut, të kombinosh produktin me flokun. Në një moment që ti nuk e kombinon këto siç duhet, atëherë dështon në punë. Momentin që shkon në një profesionist, i cili di të përdori dhe të aplikoj produktet, nuk ka pse digjet floku. Ma shpjegoni pak të ngjyrën këtë model aplikimi? Kjo është një ngjyrë total. Vajza ka disa ngjyra në kokë, do të uniformizohet ngjyra, është ngjyrë kuqe rremt, po ta shikojmë ka ngjyrën e lëkurës e ka të bardhë, ngjyrën e syve është i ka jeshile, ka me ngjyrë, kështu që ngjyra e kuqe rremt i shkon shumë mirë e zbutë. Nuk shkon shumë mirë me ngjyrën e lëkurës. Do shikojmë më vonë edhe krejen që do t'i bëjmë vajzë. Është model që i ka. Kjo është një ndyrje totale në të gjithë flokun. Nuk është ombre. Do t'i uniformizohet. Çfarë preferencash ka më shumë? Ka më shumë për një ngjyrë totale të flokut apo ombre apo ombre për me fije, ka shumë fije, ombre me fije. Më shpjegoj pak edhe për punën e fijeve që nisëm. Puna e fijeve, fijet janë shumë komode. Janë shumë fjetë e verda, tradicionale, por nuk janë më aq të forta në platin. Kanë filluar t'i spumojnë, plus dhe bazën nuk e bëjnë aq të errët. Dikur shikonim të zeza me fjetë bardha, tentonin shumë të fjetë bardha. Tashti kanë filluar të tentojnë të ngjyrat e mjaltit me fjetë të qelura, të ngjyrat e karotës me fjetë të qelura. Janë shumë komode për personat të cilët kanë thinja. I luhen njerë në kaqko, ose njerë në kaqko luhen vetëm pjesën e rënjës, sepse pjesa e fundit nuk ndryshon, në qofë se bojrat janë të mira profesionale, mund të aplikohet bojrat në vazhdim vetëm të pjesa e rënjës për një periudhë kohë, pastaj të vazhdohet, të rivazhdohet me fijet. Në qartë, EVIS, këto ngjyrat ekstreme, qoftë ngjyrën e kuqe që u përmendët, i shkojnë të gjitha fytyrave, si mund t'i ndajmë, mund t'i kategorizojmë, le të themi, për ngjyrën e lëkurës, qoftë edhe ngjyrën e flokëve, kombinimet mes tyre. Patjetër që do ta duhet kombinuar me ngjyrën e lëkurës, po jo vetëm me ngjyrën e lëkurës, me ambientin ku punon. Dhe me ambientin, ne nuk kemi mësuar që në një bank të drejtohemi një punonjëse me flokët ngjyrëlela. Ose me flokët çiklamin, ngjyrë pink. Ato përshtatës vërtet mund të ketë dëshirë. Dëshira për këto ngjyrat ekstreme për tendencat është gjithmonë te brezi i ri, por në përshtatshmëri me ambientin, me ngjyrën e lëkurës, me ambientin ku prezantohesh, ku punon, ne zakonisht jemi mësuar të shohim këto tendencat nëpër personazhet e televizioneve, nëpër prezantueset, nëpër sfilata. Por në për këto ambjente të tjera, dëshira dhe mundësia duhet gjenë një të mesme që të përshtaten. Ato që kanë, le themi, një flokë të gjatë, çfarë modelesh i përshtaten në këtë stin, çfarë tendencash, le themi, duhet të ndjekin, qoftë flokë të meonde, flokë të shtrira, të mbledhura, gëshetat kam dëgjuar që janë gëshetat janë shumë tendencë, përsa e përket krejeve, janë më shumë linjat e shtrira,
nuk do shohim flokë të stilizuara me kaçurela, me flokë të përdredhura. Do jenë linjat më të drejta, ato të puzet të rrumbullakosura, gësheta do jenë shumë normal. Këto që po shohim? Po, këto që po aplikohet kreja, po ti shohësh, ka dy lloj të puzesh, nuk ka shumë të përdredhura, nuk ka shumë ondulacione. Me të kjo është një model për një rast? Kjo është një model për një mbrëmje mature që ne kemi tani në prag mbrëmjet e maturës. Janë më të shtrira si linja po të shohim, nuk të jenë më shumë linjat e çrregullta. Shumë në modë do jenë gëshetat, gësheti 2, gësheti 3, gësheti kuris peshku, si jemi mësuar ne ti themi. Nga sipër në majën e kokës. Në pjesën ballore të flokut, punohet shumë me gëshetat e mërthurjet e flokut të periudhës të verës. E qartë. Megjithatë, ka një lloj tendence për këto flokët gjysmë të lagura, po që bëhen pas larjes me pak llake dhe qëndrojnë ashtu, ndoshta po është një tendencë më për një kategori ndoshta tjetër që ndjek më shumë modën, qoftë edhe e kombinuar kjo edhe me veshjet. Ajo do jetë shumë gjatë periudhës në verë, në periudhën së plazhit, do jetë më komod ajo pjesa e ka vajra që janë të përshtatshme për këtë lloj kreje. Do jenë shumë komod për periudhën e plazhit. Justifikohet ajo lagja e flokëve edhe me trajtusët që do aplikohen. Trajtusët janë vajor gjatë periudhës së plazhit, dhe ajo kreje me flokë të lagur manipulon dhe këtë, si thua, trajtimin e flokut me këto lloj vajrash, të cilat do jenë dhe mbrojtës dhe stilizues, por edhe tendencë, pse jo? Me qartë. Mirë, ngjyrat e hapura në flokë dhe kuqja që mbizotëron, besoj se ka qenë dhe vitin e kaluar, sezonin e kaluar në tendencat e ngjyrave të flokëve. Po se takon tualetit që kombinohet, le të themi, një flokë ngjyrë me flokë të një personazh, një vajzë me ngjyrë me flokë me ngjyrë të kuqe. Çfarë tualeti duhet të bëj? Duhet ta ngjyrat e tokës, janë ngjyrat e tokës. Ngjyrat e tokës vazhdojnë të jenë në modë dhe kanë përshtypjen që gjithmonë do qëndrojnë. Sepse përshtaten me çdo lloj fytyre, janë ngjyra natyrale. Tendencat pastaj për sa i përket lilas, të kuqes, pinkut, ato janë për një event, për një përshtatje me për një veshje mbrëmje, të kombinuara me eventin kur shkon, por që në përgjithësi do jenë ngjyrat e tokës, do vazhdojnë të jenë ngjyrat e tokës, ngjyrat e tjera do jenë totalisht të sfumuara, jeshilja do jetë goxha në mod, këtë sezon vere, të sfumuara kuptohet me grin, me të ertën dhe pjesa e fundit e syve. Për t'i dhënë një zgjatim. Për t'i dhënë një zgjatim dhe për mos ta lënë atë ngjyrën jeshile, për mos ta lënë sinjoll, për ta neutralizuar, për ta sfumuar me pjesën e ngjyrës së errët që të mos jetë shumë evidente. A ka një lloj ndarje, le të themi, EVIS sa i takon preferencave, le të themi, ju e përmendët maturantët ose kjo moshë, çfarë kërkon më shumë te floku, modelet, trendet dhe çfarë kërkon një moshë më e madhe, le të themi? Ka një lloj ndarje në preferencat? Adoleshentët tentojnë. Po ndryshojnë, këmbejnë ndonjë rolet. Jo, adoleshentët tentojnë dhe gjithmonë do tentojnë. Edhe guxojnë shumë. Guxojnë sepse është vetë periudha që nuk ka një stabilitet, nuk janë stabër, gjithmonë janë në kërkim të një gjëje, të një kërkese si do të mbajnë flokët në të ardhmen dhe tentojnë. Në përgjithësi tentohet në këtë periudhë, në këtë moshë. Për sa i përket moshës së dytë, janë më stabël. Mosha e tretë pastaj fillon të tentojnë prapë. Fillon të tenton sepse duan të kapin atë pjesën e patjetër, të duken më të reja, tentojnë të ngjyrat më të forta, pa diskutimi jep më jetë. Një ngjyrë e fortë jep jetë, jep të rinon dhe në pjesën e lëkurës, në momentin që diti ta përshtasësh. Së mund të bësh një lëkurë të errët, një brune me një lëkurë ngjyrë gruri, ta lyesh të biondet. Mund të kalosh të ngjyrat e lajthisë së errët, por të biondet do jetë një stonatur, do stonosh me ngjyrën e lëkurës dhe do duket që nuk është natyrale. Do hecim deri aty ku përshtatet me klientin, me ngjyrën që ai ka, me tiparet që ka, dhe gjithashtu dhe të floku shkurtër në momentin që ti ke një person i cili ka një formë fytyre të madhe, me nofulla të dala, me profil jo shumë të bukur, nuk mund t'i presësh një flok shumë të shkurtër, do t'ja evidentosh problemet që ka, ose një person që mund t'ket probleme me veshët, në moment që t'i pret një flok shumë të shkurtër, i dhe në duke atë pjesë që a i nuk do, atë pjesë që a i ka
jo të rahatshme. E qartë, dhe jo komforte. Me gjatë të pabajluke, do t'jen tendens, le temi, qoftë floku i shkurtër, qoftë tek floku i gjatë? Baluket janë shumë manipuluese për mos të treguar moshën. Ashtu. Balli është pjesa, një ndër pjesët kryesore që tregon moshën, sepse dhe kur folur me mimik, aty evidentohen më shumë rrudhat. Duke praktikuar baluket, nuk evidentojmë shumë moshën, kështu që do jetë baluke. Është ajo që ju thatë që të paktën le të jetë tendencë, jo çdo gjë që është në modë na shkon, por që mjafton të ne të ndjekim linjën e tipareve tona atyre që na shkojnë, qoftë në fytyrë, qoftë se takon veshjes apo jo. Mund të jetë shumë e bukur, mund të jetë shumë tendencë, në momentin që nuk të shkon, nuk ndjehesh bukur, do gjesh një përshtatshmëri ndërmjet asaj që ty të shkon, dhe ndërmjet asaj që është modë. Se mund të jetë dhe ngjyra kuqe, por nëse nuk na shkon, nuk e aplikojmë apo jo. Kjo është e vërtetë. Faleminderit që erdhët në Vila 24. Faleminderit ju. Folëm për tendencat e flokëve, faleminderit dhe ju që na ndoqët, do të shihemi në pjesën e tretë, vetëm pas pak ka publicitet edicion informativ, shihemi për të folur për një tjetër temë.